Kryeministja Serbis Ana Brnabiç tha se nuk pret që gjykata e Kosovës, e cila sot mori përsipër rastet e krimeve të luftës nga Ulleksi, të merret seriozisht me këtë punë. Nuk pres ndonjë gjë të mirë nga ky vendim. Unë me të vërtetë nuk mund të besoj se njerëzit që nuk respektojnë të drejtat themelore të njerëzit dhe djegin biskota në baza etnike do të merren seriozisht me krimet e ushtrisë terroriste shlirimtare të Kosovës mbi jo vetëm popullin serb, por edhe mbi shqiptarët në Kosovë, tha Brnabiç për gazetarët në Beograd. Ajo tha se krerët politik nga Prishtina penguan të drejtat themelore të njeriut për serbet në Kosovë dhe Metohi. Ajo shtoi se liria e medjes u është mohuar plotësisht serbëve në Kosovë dhe Metohi, që prej 21 nëntorit ata nuk kanë të drejtë të marrin gazeta nga Serbia qendrore në gjuhën serbe. Punimet për asfaltimin e pjesës autostradës në Përgryken, Gërdëliçka në korridorin 10 kanë përfunduar, deri në inaugurimin për komunikacion kanë mbetur për të përfunduar punimet në tunel dhe punimet në galerinë e shpatit 2, si pas fjalëve të Aleksandar Senicit, drejtorin e sektorit për ndërtimin e korridorit të Serbisë, prishtet që gjithçka të përfundoj deri me 30 prill. Inxhinieri Daniel Malenovic nga një kompani që punon 5 kilometrat në tunelin Predejane në Loginën e Cariçës, tha se asfaltimi është përfunduar në ditën e fundit të marsit dhe se punimet përfundimtare për riparimin e pjarësis dhe murit mbështetjen duke u bërë. A shtoj se aktualisht po punohet në punimet përfundimtare duke shënuar sinjalizimin horizontal dhe vendosjen e gardhit Elomasterik, prandaj në mes të muajt pritet që punimet të përfundojnë dhe se deri në fund të muajt rruga do t'i dorëzohet investitorit. Vesna Mikiç është shkarkuara para pak kohë si zëvendësministre e drejtësisë në institucionet e përkohshme të Prishtinës e i dërgoi një letër të hapur kryeministit Ramush Haradinaj dhe përfaqësuesve të bashkisë ndërkombëtare, duke thënë se qëllimi i shkarkimit të saj është heqja e përfaqësuesve ligjor serb nga institucionet. Haradinaj e shkarkoi Mikiç pasi që ajo në rrjetet sociale me rastin e 20 vjetorit të agresorit të NATO-s shkroi se alianca është përgjegjëse për gjenocid kundër serbëve. Mikiç beson se shkarkimi i saj nuk ka të bëjë fare me shkrimin e saj në rrjetet shoqërore, por pasqyron tendencën e Haradinajt për të rrëthuar me ata serb të cilët për arsye personale do të dërojnë të gjitha fyrjet dhe gënjeshtrat që ai premton çdo ditë dhe të cilat do t'i maratojnë gjithçka që ai flet dhe flasin vetëm atë që ai dëshiron të dëgjojë. Kreu i zyrës së bashkisë europiane në Kosovë, Natalia Apostolova, i ka kërkuar nga Prishtina që të zbatojë marrëveshjen e stabilizim asociimit, duke vënë në dukje se taksat e vëna mbi ballrat nga Serbia dhe Bosnia-Hercegovina jo në kundrështim me atë dokument. Në tubim me rastin e nënshkrimit të marrëveshjes së stabilizim asociimit, në të cilën morën pjesë kryeministri i institucioneve të përkohshme të Prishtinës, tha se kjo mas është në kundrështim me frymën e marrëveshjes së nënshkruar nga Prishtina me Bashkinë Evropiane. Deputetët e Bundestagut Peter Bauer dhe Christian Schmidt kanë biseduar sot në Prishtinë me kryeministin e Kosovës Ramush Haradinaj, të cilët u shprehën nevojën për të vazhduar dialogun me qëllim të arritjes së marrëveshjes. Gazeta Express e Prishtinës shkruan se Bauer dhe Schmidt i përcollën një qëndrim tempreh gjerman që është në kundrështim me idenë e Thaçit për këmbimin territorial. Bauer tha se ata diskutuan vazhdimin e dialogut me Beogradin për të mbështetur atë dhe për të munduar që ky proces do të vazhdoj. Tema ishte edhe shkëmbimi i territorit, të cilën Gjermania në çdo aspekt e kundrështon. Si shton ata, kanë përcjell mendimin se shkëmbimi i territorit do të krijonte probleme të reja jo vetëm për Kosovën. Dy përfaqësuesit e institucioneve të Prishtinës, Fatmir Limaj dhe Enver Hoxhaj, brenda dy ditëve kanë paraqitur dy qëndrime diametralisht të kundërta për heqjen e taksës mbi mallrat serbe, të cilat mediat lokale citojnë si një provë tjetër se nuk ka unitet midis liderëve shqiptar në lidhje me këtë çështje. Sipas medjave të Prishtinës, Hoxhaj fillimisht deklaroi se tatimi kishte arritur efektin e dëshiruar dhe se duhet pezulluar, ndërsa homologu i tij nga qeveria